Sun, vandal dhe terrorist ndaj medias dhe pronës, se cilësoj kretari parti së liris i meta, aksionin e imëtës në Prestige Resort, në një konferencë me gazetarët, meta e cilësoj që shërake argumentet e qeverist, ndërsa pyet i pse nuk bëri të njëjtë gjë njëjtë, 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 njëjtë dhe me incineratorin e tiranës, ku si pas ti, ideator dhe përfitues, është e dirama. Akti terrorist i ditës së sotme, në rrath parë dretohet ndaj medias lirë, Akti sot ishte një sulm dhe turizmit dhe imajit të Shqipëris. Këtu para jush kemi gjithashtu një vendim të qeveristi dhe të këshillit komtar të teritorit për incineratorit Tiranës, që thot miratimin me kusht të lejes. Po përse nuk shkon, i këmë ja dhe agjensit Lisbetuse edhe të kincineratorit Tiranës. Shefi i Partisë Liris, Ilir Meta, i bërithire e kuvendit që të verifikoj shëndetin mendor të i diramos. Êshtë emergjente që kuvendi i Shqipris të njësë procedurat për të verifikuar shëndetin mendor të ti për të mërë masa për të i bërë testin e drogës, pasi për shkaktët e tyros që ka, mund të shkaktojë, edhe dëme të tjera më të mëdha. Meta paralajmëroj kreun e qeverisë se do të gjykohet nga populli dhe se për balë do të ketë dhëm për dhëmë opozitën. Ka patur shumë të marë që kur s'kanë menduar që populli do të Po Opozita do të i përgjigjet dhëmë për dhëmë e diramës dhe do të i shkulli gjithë dhëmë dhe dhëmë balët e korruptuar e diramës. E dim shumë mirë të dhe guzimin e lepurushit e dirama. Kreu i Partisë të Lirisë bëri i për protesta, duke kërkuar qytetarve të ngrien masivisht për të kundërshtuar palishmërin e kësaj qeveria.